jemi në prag të sezonës re teatrale. Ju shokazem, besoj se keni të qartë koncepcionin që do ta keni gjatë këtij viti. Çka do të veçojshit për shikuesit tonë nga veprimtaria juaj me shkrimtar, artist, regjisor, scenograf, kostimograf e tjerë? Ma është vështirë të veqoja njëri ju diçka. Po të duhet veqojmë diçka, unë s'paku të veqoja diçka, do të veqoja tash për fillimin e sezonës, sinkopen e Pashkut, pastaj hapjen e skenës së vogël në teatr, hapjen matutje të skenëve të prerëshme dhe pranimin e antarëve të ri të dramës, të cilët janë diplomu në studion e dramës. Me që jemi të sinkopa, në thuni, a do të ketë edhe një pjesë tjetër nga autorët bashkohor të vendit? Nëse mendoni nga autorët në shqiptar, mund të them se kemi lënë vend të rezervum për autorë të shqiptar, gjithashtu dhe për autorët vendit. Dhe më tash nuk kemi gjetë tekste për cilët do të thëshim definitivisht se do t'i dhemë, por është rëndësishme se ato do të kenë kur do që të duken, do të kenë përparësi dhe mund të zonë edhe vendin e vetë të rezervum, por mund të zonë edhe vendin e cilës do nga pjesët tjera që i kemi në repertuar. E që ka do të nga flicit me tepër për repertuarin e si vjem, qëfar pjesë shkeni dhe cilat i keni zgjedhë që ta fillojnë posë sinkopes? Besoj se këtë vetë kemi një repertuar ma të pasun se herave tjera, pse kemi përgadit ma me kujdes edhe për ma shumë kohë. Me sinkopën ne hapim sezonën, fill pas sinkopës do të vijë Antigona e Dominik Smolehës.